Pse i ban nanës kafe? Edhe tu e di se që i ka punë me shtypin edhe nuk thot që se ka me. Pse benon, pse nuk më thot? Po jo, be se mirë e ka, se ka 2-3 herë në ditë ja mati. Ja, be djali jem, pse mu më ngrit shtypja? Shyqyr Zotit të atë mirat i kena, pse djali jem mu ngrit shtypja? Ja, be djali jem. Benon, dush mu rujt, benon, shyqyr që je mirë, ama dush mu rujt. Ti e di se ki pas problem. Gajle mos e boj, djali jem për nënë. Por zoti nëna që ana e bën një pyetje sot. A di se qëra herë që ne vëshe? Po qysh jo djali jem, ja për ty ja për kon. Me një herë që hot nona, hiç s'ka Jo, jo, nuk e më thonë me njerë, ma vonë. Po jo, more, po pse me bë kjo pyetje tu kanun e këto? Ja, be atë qëra që që bëj, ko sot. Jo, jo, pe bëjon sonte do pi. Ja, ja, non, veç pije, ti kafen shijoj e jetën, falu se tjetër sen s'lypun prej teje. Ani, hajt ta shohim që shkam i qitë. O, lumja nona që u ka juve. Qysh doni bre nonë, qashtu ja bu. Po, po, qashtu kina me nonë.